Zyrtari PD-s kërcënohet me armë në kokë. Një ngjarje rënd ka ndodhur mbrëmë në orët e vona në qarkun e Gjirokastrës, në të cilin është kërcënuar një zyrtari partisë që drejtohet nga Lulzim Basha. Partia Demokratike ka denoncuar me forcë kërcënimin në mes të natës me pistolet në kokë të kryetarit të grupit të punës për organizimin e PD-s në qarkun e Gjirokastrës, Florian Xhuti. Deputeti i PD-s Enkelejt Alibeaj e ka denoncuar sot këtë rast para medias, pasi PD priti që policia të kishte kohën e duhur për të zbuluar autorët, por edhe pse kaloi koha, ata u zhdukën në drejtim të paditur. Alibeaj rrëfeu si ndodhi ngjarja dhe dënoi aktin e rënd, duke sharë dhe kërcënuar të mos kthehej në Tepelen dhe të mos shante më qeverinë. Dy personat janë përpjekur për ta nxjerrë nga makina. Aty ka gjetur rastin për t'u larguar atyre. Ka shkuar në drejtorinë e policisë Fier ku ka bërë denoncimin. Policia ka marrë deklarimet e Xhutit dhe thotë se ka nisur veprimet. Kjo ngjarje ka ndodhur në mesnatë dhe ne nuk e kemi denoncuar për t'i dhënë kohë policisë, por autorët janë larguar në drejtim të paditur. PD e dënon me forcë këtë ngjarje kriminale, intimidimin e policisë në zonat që deri dje mbilleshin me kanabis në zonat e Sajmir Tahirit nuk do të ndalet. PD i bën të qartë kujdo se asgjë nuk do ta ndalë në denoncimin e lidhjeve të krimit me këtë qeveri.